Fshat po janë, dhe më thonë, marketuar, janë shitur si tilë, si përfasus Kosovës, nga Zoti Roma. Dhe më thonë, ka folur gjire gjatë për këto emërime, nuk janë vetëm këta dy, kanë qenë edhe një zëvëndës ministrë nëse zgaboj, ka qenë edhe një drejtori galerisë, pra ka qenë një fushat e Romës që me morë sa ma shumë njerëz nga Kosova dhe mi bo pjesë të qeverisë. Pra nuk ishte kjo vetëm një, nuk ishin punësime të thjeshta. Pra ishte një mesazh që Roma, edhe këto duhet me lexu dhe me pa, kjo ka ndodhur saktësisht në kohën kur Roma kishte filluar përplasjet me Albin Kurtin. Dhe nën këto janë dëvume për mja marë, unë po supozoj, ka qenë e menduar një rëtilë që Roma, dhe me thonë letrën e Albin Kurtit, bashkimit komtare këtë gjona, me marë aje dhe me thonë Albin Kurtit, unë i konkretizoj këtë dëshirat që i kjeti, i bëjë unë i realitet. Mirë po, pra po thamë, tash po e shumë, dhe me thonë duke ju këthy, në një formë jashtë zakonisht brutale, zotë Roma që do në prapë në fajtunë. Tani duke i larguar nga qeveria? Jo, Zoti Roma me gjasë është bindë që Albin Kurti është realiteti pak thyshëm në Kosovë. Zoti tha që aliati Zoti Roma nuk ekziston më politikisht në Kosovë, edhe tash nuk i mbetet gjë tjetër Romës, vetëm tash. Pra, është tri redore për bashkëpunim, po thua. Jo, është një dorëzim i Zotit Roma në raport me Zotin Kurti. Pra, mos interferim, madje tash do të jetë edhe një kërkesë që ka mundësi mas më përzi tash në punën tonë. Pra, çdo gjë që ju shton Romës, tash Roma do t'ua bëjë tjerëve, mos na përzinin në Republikën e Shqipërisë, sepse ky është shteti juni. E kuptoj. Gjithsesi, duke absorbuar edhe nga fakti që janë larguar vetëm dy ministra nga Kosova, kemi dhe rikthime. Përveç Niko Peleshit, muajt e fundit kemi rikthime të tjera, siç ka qenë ajo e Arben Ameta. Të bëhen dy të rikthyerit nga të shkarkuarit e kryeministrit, të cilët u thanë shkarkohen për shkak të një 5-vjeçari në qeveri, pra me një kontekst që janë konsumuar. Si shikon këto rikthime? Në funksion zgjedhjeve, unë ta thash, e njëjta për të cilën ikën, ata që vinë, Niko Peleshi mbulon zonë Korçës dhe mbulohet më mirë duke që një pozitë shtetërore se sa duke që një deputetit tjetë. Akuza është po përdoret qeveria, dikasterit e qeverisë për fushat elektorale? Apo jo? Jo, nuk është përdorim, se në qovë se nuk shkojnë të bëjmë fushat me makinat e tyre, nuk është përdorim, është loj politike. Është brënda loj, këtu loja mund tjetë me qeverin. Pse duhet futën pare zjedive në qeveri? Cilë është mesajë, pra? Unë mund të që është ministrat sukseshëm, i ke rënë në qafë qytetarve të përdorë, është ti se do të fitosh më shumë vota duke promovuar njëri që ka influencë në atë qarkë, ju e brënda drejtës tëndet për të lëvizur. Por në qovë se qeverin e vë në funksion thjesht elektoral, i ke rënë në qafë politikave qeveritare dhe mirës përbash. Pasur, Vali? Jemi 4 muaj për para zgjedhjeve dhe as i mendojmë këto që tha Berati për shumë, që dorëzohen për para Albin Kurtit, se as si kemi marrë këta njërës se i ka inat Albin Kurti, as mendojmë se Albin Kurti është ka që i vogël sa ato që bënë Shqipëri i bënë sepse ka inat, sepse u emruan dy të tjere dhe edhe jo a i janë i tjetër. Pra, nuk ka lidhje kjo. Ne i bëjmë sepse i gjukojmë në përputhje me programin ton, me vizionin ton, me ato që kemi thënë që ditën e parë për afrimin e Shqipërisë me Kosovën, për mbledhjet e dy qeverive, tjere, tjere. Pra, këto janë pjesë të planit ton. Se si reagojnë të tjerët, kjo është çështje që tregon më shumë për ta, s'tregon, nuk tregon për ne. Ne kemi ditë që Brisa është martuar me Dardan Molliçajin, i cili është ndonë nga vetëvendosja dhe ka një parti rivalit Albin Kurti. Edhe çfarë, gratë janë prona të burrave të tyre. Mesazhi për Albin Kurtin. Dhe më thonë, më së më thunë që se keni ditë që Genti ka qenë vetëvendosja dhe dalë vetëvendosja. Nuk ishte e martuar kërë e mrua, ministra. Ju e tha që nese kemi pasur ideje. Dhe martesa nuk të bën pronta askujt, qofta i edhe person politik. Ju po sa po e thamë, është gruaja thea e Dardan Molliçaj. Është e martuar bashkëshortja e Dardan Molliçaj. Është edhe shoqja e Arbrit, është edhe shoqja e kolegjit e imja, është edhe njëri që ka punuar me Edi Ramën në program, ka punuar edhe për European Stability Initiative që ka kontributet rëndësishme në Shqipëri, të tjera e tjera. Pra Besa ishte aty për kontributet e saj, të pa lidhura me këto teori konspirative. Ska lidhje kjo. Ju e thatë këtë. Ne nuk e kemi ditur dhe nuk e kemi bërë si rivalitet dhe i vetëvendusjes. Unë e po të tregoj. Genti ka qenë vetëvendusjes, ndonë nga vetëvendusja dhe ka qenë eksponenti vetëvendusjes. I afert me Zotin Haxhiu. Po, kur ka i qenë 16 vjeç. Besa ka qenë, eshtë vazhdojnë me qenë martuar me njëriun kryesor, zëmëdhonë rivalin kryesor të Albin Kurtit brenda vetëvendusjes. Pra kanë dit i madhe i vogël në të dyon të kufirit, që kjo është mesaj për Albin Kurtin. Mosu më thoni sot që se keni dit këtë gjo, dhe më thoni keni dit atëherë. Tjeni të sigurt që
Njoja e besës në Ajon e kam ditur shumë mirë, po njoja e besës në Tiranë nuk ka asfare lidhje me bashkëshortin e saj. Besa ka 15 vjet që kontribon në Shqipëri, edhe përmes studimeve dhe në Kosovë dhe këtu ka njohë të hershme, ka drejtuar një konferencë këtu në 2013-ën kur ne fituam zgjedhjet e të tjera e tjera. Pra, fakti që është nga Kosova dhe fakti që është bashkëshortja e një eksponentit vetëvendosjes dhe më pas PSD-s s'ka asnjë lidhje me këtë fakt.